Policia Shqiptare mori jetë më 13 janar 1913. Krahas institucioneve të tjera të sigurisë dhe qetësisë që krijoi qeveria e përtashme e Vlorës. Në ecurinë e saj, policia shqiptare ka kaluar herë në kulm dhe herë të tjera gati në shuarje, por gjithsesi në ecje dhe pa shkëputje. Funksionimi i saj ishte nevojë etike e shtetit, por edhe kërkesë e publikut, sepse në thelbin e misionit të saj ka qenë kurdoherë shërbimi ndaj shtetit dhe komunitetit për të mbajtur rendin dhe qetësinë e vendit dhe zbatuar ligjet. Organizimi pjedestar i policisë u bë në bazë drejtorie me qendër në Vlorë, e drejtuar fillimisht nga Gjakovari Halim Kostivari e më pas nga Tepelenasi Fehmi Meshgorani. Historikisht policia shqiptare ka pasur këshillime nga ekspertët e huaj, ku kanë shënuar emrin shumë specialist dhe kanë ndihmuar në ruajtjen e identitetit dhe të misionit civil të policisë, si dhe europianizimin e normave juridike për gjurmimin, hetimin, arrestimin, mbrojtjen e të drejtave e të lirive të individit nga cënimet e ndryshme, hyrjet me forcë në shtëpitë e qytetarëve, grumbullimet pa armë të tjerë. Në vitet 1919-1920, qeveria vlerësoi rëndësinë e policisë, organizoi drejtorinë e përgjithshme të qetësisë botore dhe u dha kompetenca nën prefekturave e prefekturave që të organizojnë zyrat e policisë dhe të caktojnë policët në detyrë. Strukturat e policisë vendore ushtrinë në 14 prefektura, me efektiv 5 komisar, 8 nënkomisar, 43 policë dhe u emërtuan komiseri. Për herë të parë në historinë e saj, Drejtoria e përgjithshme e policisë pati buxhetin e saj në nëntor të vitit 1919, i cili u rrit më tej në vitin 1920, për fakt se u rrit në masën 30% paga e punonjësve të policisë, me argumentin se kjo ndikon në përmirësimin e gjendjes dhe rritjen e zellit të policëve. Viti 1920 solli riorganizimin e policisë me drejtori policie në prefektura dhe shtimin e limitit organik të saj, duke promovuar në detyra shumë drejtor dhe komisar policie, shumë prej të cilve vinin nga administrator vendor apo drejtues në strukturat e gjandarmërisë ose ushtrisë, milicisë. Event i rëndësishëm ishte edhe miratimi rregullores për pranimin e komiserve dhe nën komiserve dhe sjelljen e 3 specialistëve anglez për organizimin e policisë, si dhe sigurimi uniformës me ngjyrën e flamurit dhe të simboleve, konkretisht xhaketa e kuqe dhe pantallonat e zeza, kapela pastre me një shirit rrethor në mesin e saj, shenjat në secilën jak, ndërsa rripi i mesit mbi xhaketë dhe me ngjyrë të zezë. Në vitin 1921, roli i policisë u fuqizua dhe ju kushtua kujdesi posaçëm aftësimit për kryerjen e veprimeve procedurale që në çastin e njoftimit për ngjarjen, ndjekjen me shumë përgjegjësi të ngjarjeve kriminale dhe dokumentin rigoros të tyre në një raport në çdo 2 javë. Kontrolli i territorit vlerësohej detyrë rëndësishme, dhe në metodën e policimit u kufizua e drejta e veprimit arbitrarisht nda individve. Në vitin 1927 dhe 1928, kemi përpjekje për organizimin e policisë sipas modelit italian dhe në zbatim të ligjit për administratën civile, duke synuar dhënjen e të gjitha kompetencave prefektit për kontrollin e policisë. Perioda 1939-1944 ishte në peshën e luftës së dytë botërore, dhe policia në më të shumtën ishte strukturë qetësisë në rrethana specifike që sill lufta. Fillimisht ajo ishte pjesë e trupës armatosur e policisë në Shqipëri, në varësi të kryesisë së Këshillit të Ministrave, por e inkuadruar në trupën policore të Mbretërisë së Italisë. Në strukturën organizative të saj, spikatin Drejtoria Qendrore e Sigurimit Publik, zyrat e prefekturave, zyrat në nën prefektura dhe zyrat e kufirit dhe të postporteve toksore dhe detare. Kjo polici ishte në mbikëqyrjen e këshilltarit të përhershëm të policisë italiane dhe shumë funksionarëve të tjerë italian. Duhet shtuar se pati fuqizim të policisë dhe rritje të gamës së përgjegjësive të saj. Çlirimi nga pushtimi nazifashisti i vendit solli politika të reja në misionin e policisë. Bërthamat e njësive policore të krijuara në zonat e çliruara gjatë luftës ishin të gatshme të merrnin përgjegjësinë e mbrojtjes së qetësisë në vend. Në maj 1945, mori jetë dokumenti zyrtar për organizimin e ri të policisë, kur u riorganizuan strukturat ushtarake të komandave të qarqeve dhe u krijua policia popullore. Policia popullore ishte strukturë e Ministrisë së Punëve të Brendshme, varej nga drejtoria e saj, dhe në periudhën 1946-1948, limiti organik ka variuar nga 2286 vet në 3766 vet. Deri në vitin 1982, limiti organik i policisë së shtetit ka qenë parafërsisht në këto shifra, ndërsa zhvillimet ndërkombëtare dhe ato të brendshme ndikuan në rritjen e limitit organik të policisë
ai sa në vitin 1991, shifra e punonjësve të rendit dhe të qetësisë arriti në kufit deri në 21.000 punonjës. Në fillimin e këtyre viteve, kanë zënë fillim krijimi i strukturave të forcave speciale, shtimi i masave të shumta të sigurisë për personat e rëndësishëm dhe sidomos rritja e numrit të policisë kufitare. Perioda 1992 në vijim u shoqërua me reformimin e strukturave, personelit, standardeve të policimit dhe përmirësimin e ndjeshëm të infrastrukturës. Nëse bëjmë bilancin e periudës së rrugtimit 105 vjeçar të policisë shqiptare, së pari kemi obligim moral e shpirtëror të përulemi në shenjë të thellë nderimi e respekti para barrave të shenjta, lapidarve apo memorialeve të punonjësve të policisë të rënë në detyrë, në emër të sakrificës sublime në përmbushje të misionit ligjor për të garantuar rendin dhe qetësin publike në vend. Së dyti, të nderojmë dhe vlerësojmë të gjithë pjesëtarët e ndershëm të policisë, të gjithë ata që kontribuan dhe sakrifikuan në përballje me elementët kriminal, në çdo skaj të atëut, larg familjeve, dhe në kushte jo të volitshme pune e jetese, por me bindjen e brendshme dhe pasionin e lartë për të shërbyer me vigjilencë e rigorozitet ligjit, mbrojtjes së jetës së qytetarëve me jetën e tyre dhe garantimit të së ardhmë së qetë në vend. Policia shqiptare ka vite që është krahas policive moderne europiane, e barabartë edhe në frontin e përbashkët kundër krimit. Potencialet intelektuale dhe profesionale të policisë shqiptare janë të nivelit dhe standardeve që sigurojnë efikasitet të lartë në përmbushjen e misionit të saj, kryerjen ligjore dhe profesionale të përgjegjësive, si në fushën e krimit të organizuar, ashtu edhe në atë të policimit në tërësi. Policia shqiptare ka merituar më shumë se 3 tituj nderi në 105 vite rrugtimi, përmes flagëve të krimit dhe triumfeve mbi vështirësitë e gjithanshme, duke shpalosur vlera profesionale, vlera njerëzore dhe fituar falënderimet e përzemërta si mbrojtësit e jetëve njerëzore në shërbim të qytetarit, në zbatim të ligjit.